Yllëshameti ishte njeriu i suksesit për Kuksin në transfertën e vështirë të Laçit. Goditja me kokën mbrojtësit që në atë takim bante edhe shiritin e kapitenit. I mundësoi kampionëve të largoheshin me maksimumin e pikëve nga kjo sfidë mjaft e ndërlikuar. Një fitore që vetë Gjokastriti e cilëson si të vuetur, por që ka rikthyer qetësinë në kampin blu. Pa diskutim pas atyre rezultateve jo shumë pozitive, ishte momentin që duhet një tre pikësh, edhe pse erdhi me një lojë shumë të mirë. Por kur merr pikët e plota, mendoj që ke kohë edhe për të rikuperuar apo për të përmirësuar gabimet që u shfaqën në ditën e ndeshjes. Për të gjitha gjërat ishte një tre pikë sepse është një lojë qetësie dhe rritet në ana psikologjike e ekipit. Shameti u ndalë edhe tek çastet e dhunës, ku Idrizi e kaleu goditën me sende të forta nga tribuna përballë stadiumit. Tem në 2017 për të tilla episode sfumohet në një farë mënyrë fusha e lojës, edhe ato çka bëjnë futbollistët aktorë kryesor në fushën e lojës, aq më tepër që u ndikua direkt tek vetë futbollistët në fushë. Këto gjëra janë mirë që të bëjnë, këto janë organet kompetente që merren me këtë pjesë, por unë mendoj që futbolli duhet i bashkojë njerëzit e jo më të largoj ata aq më tepër të krijoj një dhunë si ajo që ndodhi edhe ditën e lashtë. Kuksi këtij sezoni ka hasur disa vështirësi. Megjithatë, për Shametin diferencën e vet me Medicionin e shkuar, kur kjo skuadër u shpall kampion, e ka bërë ecuria mjaft e mirë Skënderbeut, pasi në krahasim me vjet pikët e bluve janë thuajse në të njëjtin nivel. Unë mendoj që nuk është se kanë një ndryshim shumë madh të vetë lojtarëve. Pikët janë aty, ndoshta vjetë nuk kemi pasur humbje. Dhe kjo është gjë e mirë, sepse në anën psikologjike është diçka pozitive, kur nuk humbet. Por, mendoj që diferenca e pikëve që në vendi i parë është sepse Kosha ka bërë më mirë se neve. Nuk ka bërë apo fatë që ne i kemi bërë. Kështu që të arrim dhe të shkurtojmë sa më shumë diferencën e pikëve me Skënderbeu, do të marrim gjitha ndeshjet hapësirë dhe gjitha ndeshjet të marrim maksimum se ndryshe nuk arrihet titulli kampion. Javën e ardhshme Kuksi ndërpret një sit mjaft të vështirë pikërisht ndaj Skënderbeut. Për liderin e skuadrës verilindore edhe një barazim do të ishte një rezultat pozitiv. Pa diskutim, këto vitet e fundit dueli Skënderbeu Kuksi është një lloj klasike e futbollit edhe i jep gjithmonë një emocion shumë të madh. Duhet të dhënë merita e tyre sepse kanë bërë një shumë mirë, jo vetëm në arenën ndërkombëtare, por edhe në kampionatin shqiptar. Si vjet duke mos bërë shumë apafonc. Edhe kanë një ekip të konsoliduar, me lojtarë shumë të mirë, me një stol shumë të mirë, me një trajner jashtëzakonisht të mirë. Kështu që duhet vlerësuar aq sa duhet, por nuk duhet mbi vlerësuar sepse edhe ne jemi ekipi kampion në fuqi, do shkojmë atje me një gjendje psikologjike shumë më të mirë se nga ajo që shkon në Laç. Sepse kemi marrë një tre pikësh, edhe nëse duam që të shkurtojmë sa më shumë diferencat e të hapë aq më tepër për kampionatin, duhet që të rizikojmë, të rrezikojmë apo edhe të tentojmë maksimumin. Rezultate pozitive mendoj që janë shumë mirë, edhe barazimet dhe fitoria në fush. Në mbyllje Shameti foli edhe për objektivin titull, por duke pranuar se Kuksi duhet edhe të kthej kokën pas për të mbrojtur vendin e dytë. Që vërtet e objektivi i Kuksi kryesor është titulli kampion, por duhet parë ndeshjet një pas një, edhe pas çdo ndeshje do vendosim edhe objektivin e ndeshjes së radhës, sepse edhe ekipet e tjera po japin maksimumin edhe mendoj se kanë bërë një kampionat shumë të mirë dhe kundranesh. Kështu që nuk duhet parë vetëm lart, por duhet parë edhe mbrapa. Ndeshje pas ndeshje duhet të shikojmë se si do shkojmë. Yllëshameti prej 4 vitesh është pjesë e Kuksit dhe është ndërruar një pikë referimi për skuadrën verilindore, falojes dhe mënyrës se si interpreton fazën mbrojtëse dhe jo vetëm.